Mirë mëgjesë, ju përshëndes. Gjithashtu, ditë mbar. Një fillim të mbar. Edhe ju, cili është mendimi juaj? Tani, çështja e një mendimi. Tani, u të dalë qik të kë çështja duke filluar me ato toksiket që i ka bërë. Po. Dhe koftitët shumë, idhin të mënaja, por një gjë, sepse doli qeveria e thakte, dalë këto opozitës që janë të mbrojtjes, dalë të kurumit, janë këshunë më thëmë, asgjë. Edhe të ndorë tani, sa kam aty nga ju që dëgjoj, thoshtë që dogana, kur janë rifugjo, nuk hynë skane. Këto kanë hynë në rifugjo. Shurë, pra, të punë e ka marrë spaku. Edhe neve nuk duhet bëjmë komente, si që bëjnë këta analisët e Saliut, dhe të shkoj të ndjeki spaku dhe sepse ka adhë organikën. Sepse e një të gjë, dhe me ju e kemi diskutuar që ose ke parasysh një media të shkuar, s'pa përmenim, dy qyoshin ekspert bujësie, e nëzorën me një tritë me aparat kautuku kines. Të njëtën të dhe një moderator ish, që thotë i shkurqyshën dhe prosaliut dhe i papik turpi, dorit njëtën gjë dhe nëzorën. Edhe doli panariti që është njëri ish, i pregatitur, profesor, me kulturë, me gjitha, edhe e tregoj qartë. Është laborator vete, nuk është kauçuk. Dhe tani, ky shtet, që dole dhe Erioni, duhet padisin rrët parë, dhe unë jam dakord që të hapi njërë parë me ato dy ekspertët pujësis që dole të një media, që e nëzorë ministrit, dhe ky tjetër i moderatori i famshëm, që slevë vend pa e po kujt me pozitën, bërë të një të gjë. Atëherë duhet unë, tani, më ka futur stres, dhe gjëjë se jam stres, unë duha një avokat që të gjëjë të drejtën. Unë do të paguaj, po nga ju, të hapë gjyqin, një dhe kush më ka stresuar. Kjo fëse është uk, numri telefonit tim e keni. Pra, të janë pra pasojat që kryojnë të mënajat dhe hedhi pasaj gjërët që në kryojnë gjërët pasjene. Dhe kurumi, ju e dini shumë, dhe si pas televizionit tuaj, a i ka privituar nga Saliu që në të kure ka marrë. Dhe ky, kurum, ku e rikoha në prakë të shpërbë, i dha një me koqenësion atë aportin në Durësit. Po, në 2013. Në 2006, në qeveria, jo, 2016, qeveria socialiste, kështë pa ditur në gjyqë dhe fitoj gjyqin, dhe e ahoqi. Pra, a i a dha në prakë të, në falimentimit të Saliu, që pëse e kisha marë pushetin a i Edi, dhe ky Sali, që këta e mbrojnë, një datë të sportit dhe, është e vërtet kjo, që tha, tamam, 2013, po një kosisht, i dha dhe të rafinerin e Serikut, po në 2013, të cile që e përskap, ka cile, pra, ja dha, dhe e fundit që, që është e në spak, i dha 4 hidrocentrale, titë kurumit, pra, fitimet e mlaja që i kanë dherë kurumit, sot do dhe lime umje. Pra, spako nuk e di që bëj me këtë, njerë me këto 4 hidrocentralit, ja dha me 22 milion në euro. Pra, 20, që prodhimi i një nga këta, ose e tyre, në një vit është 22 milion euro fitim. Pra, në një vit, sa vjet ka i që fut paret në gjep. Pra, objekt strategik. Dhe këtu janë përzirë, dhe Litvan Bodo, dhe ai një famë shmi Rit Bylik Bashi, dhe ai Eno Bozo që dhe në bësër, dhe këj Gazimin Bardhi, dhe ka qenë sekretar në komisionin për dhenin me asë të kurumit, i droqan ka qenë sekretar këj bëgëm, sepse edhe kurumi, jo se kemi parasur në vrasi që ndodhë në Elbasan në fushat, ishe ushtari i Gazimendit ai që bërë ato, sepse ai ishe administratori kurumit. Pra shikonit, këta eshin tani të opozitës. Por vim tani këtu, të thonë ju, të qeshe parlamentarizmit, që do presim? A është një e cilat do të ketë një ashpërsim, sepse ka plas bomba të këtëja. Se do dalin, flamurim, në ka këshu që ato do shkojnë gjithmonë me përplasje. Nuk kanë shkashu, ato kanë menjë, si të shpotojnë nga aldi, sepse gjithë lufton i janë pro Saliut në mënyrë që ajo me lisat mbyllura i fu Saliut.
Kështu aty do të ketë luftë midis gazve të bardhë dhe flamur nokës. Pra do të ketë patjetër sepse duan luftë për pushtet britanike dhe kështu që llogaritët e është, më thënë depotet ka një rrok të majme. Prandaj që gjitha kjo luftë që bëhet do të jetë në kundra në fjala e popullit shqiptar dhe edhe Edi Rama, që ose ju e dëgjuat, e keni dëgjuar, më mendi. Çfarë punoi në festamitin e Pragës dhe Eduard Trokitën, që ose Futre, e falendërua dhe u treguat drejt presidentit dhe me mirat që ka bashkime dhe me qia që ka. Pra, nuk ofendoi njëri as nuk tha, por tha ne jemi tha, po për që në ku tha kafe turki tha, në kuptim po. Që të lexojmë fallin. Në më thëmë që i tha atyre, ato dhe qeshen, dhe kuptojmë që ishin të mamë, në ajo është një politikan që në mardhënën me politikin e jashme nuk e ka patë asë një kryeministë shqiptarë. E qartë. Gjeni një kryeministë që e takuar me gjithë kryeministat e Europës, të ketë gjeni prapë, që të ketë mardhënë e kajqë, mirë për shumë të mira, dhe aji që sjevë të gjitha këto rëmujët, jo është Albin Kurti, dhe Albin Kurti. Që është probleme ja vazhdon të sjellë shqetësime edhe me politikën kundra Shqipërisë ja ka shumë gabim. Ai do duke di do bëj zgjedhje re në shkurt duke se ku janë. Nuk e di populli kosovar e din këtë pjesë në çfarë i bën politikës amerikanë dhe Bashkimit Evropian, këta janë kundra këtyre. Këto duan të vi rusi dhe për këtë ja tha dhe i dinëme tha me rusë. Asë kemi pas delegacion e vizit, asë nuk në kanarë. Okay. Por, kanë atë kulturën e vetë, veri këtu shonë. Prandaj, t'i zë bëjtë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Shkojmë në një tjetër telefonat pa humbur kohë. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhët.